Sot 46.000 maturant në mbar vendin do të nënshtrohen provimit të parë të maturës shtetërore, provimit të gjuhës së huaj me detyrim. Provimi fillon në orën 10 dhe do të zgjas 2 orë 30 minuta. Zëvendës ministria e Arsimit Nora Malaj ditën e djeshme garantoi se janë marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e zhvillimit të provimeve, si nga Ministria e Brendshme dhe nga Posta Shqiptare, institucionet të cilat do të garantojnë sigurinë dhe transportin e materialeve të provimit. Të gjithë maturantët sot duhet të kenë kartën origjinale të identitetit dhe nuk duhet të kenë celular me vete, pasi në të kundërt përjashtohen automatikisht. Në 23 maj, 46.070 maturant nga gjithë vendi do t'i nënshtrohen provimit të gjuhës së huaj, anglisht, frëngjisht, italisht dhe gjermanisht. Testet janë hartuar nga specialistë të gjuhës në Agjencinë Kombëtare të Provimeve dhe në përputhje të plot me nivelin B1. Çdo pyetje në test do të vlerësojë njohuritë dhe kompetencat që maturantët zotërojnë në gjuhën e huaj të parë. Maturanti nuk quhet kalues nëse merr më pak se 20% të pikëve të testit. Rezultatet e provimit do të shpallen brenda 2 javëve, ka thënë zëvendës ministre e Arsimit Nora Malaj, ndërkohë që siguroi se Mash ka marrë masat për mbarvajtjen e procesit për të gjitha provimet e maturës. Ky proces do të zhvillohet nën masa të rrepta monitorimi nga përfaqësues të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, si dhe Drejtoritë Rajonale Arsimore. Ministria e Arsimit dhe Sportit për këtë provim, sikurse për të gjithë provimet e maturës shtetërore, ka marrë të gjitha masat e nevojshme infrastrukturore, logjistike dhe mbështetëse me qëllim garantimin e një procesi tërësisht normal dhe në përputhje me rregulloren e maturës shtetërore, ka thënë Malaj.